Edhe arritëm në Kalabaka, si që thashë, po tani këtu ndaluam pak se donte mami t'i blenim ca gjëra nga supermarketi. Erdhëm në supermarket, gjeta dhe unë një dy banane, t'i marrë për në Florina. Kemi ngrënë tani, nuk na hahen këto. Edhe pak në Jumbo, se po ndaluam në Jumbo nuk bëhet, çdo herë sa vimë. Këtë pepa të hurunaki për fëmijët e kusherirës, edhe këtë makinat. Kjo në fakt këndon, ndal. Edhe i ul dorën edhe ndalon. Ku nxjerrin edhe për karnavale. Edhe një edhe këteja. Thua të vishem në punë? Po mund të vishem në punë, ja, tamam për mua. Futesh këtu brenda të prishet mendja për dy gjëra, vjen edhe përfundon të marrësh të gjithë Jumbon nëse, se neve nxitohemi, nuk blem edhe shumë gjëra. Ja. Se po na vjen dhe Shën Valentini. U të ka qenë, more. Καλό θα ήταν ένα μπαλονάκι να μου το έπαιρνες. Ευχαριστώ. Κατέβασε του το χέρι. Γιατί τραγουδάει άμα της έχεις το χέρι πάνω. Εδώ γέρα την μπλέμα. Εδώ ένα σούπερ μάρκετ tjetër, edhe shikoni se ç'blema. Në fund arritëm në Kardhicë. Edhe sa po erdhëm në shtëpi. Ik më randi, se të erdhëm në shtëpi. I ka fut mami brenda lulit, se mos të mos ashtu, se mos prishen nga dimi. Edhe arritëm edhe në shtëpi. Ah, dale. Ja dhe pamja nga shtëpia. Edhe mami që ka bërë tarator në mes të dimrit. Ja. Edhe pula. Ura krapë.